Po një herë kur vjen dikur, si vjen të na, nuk e len, nuk shkon 2 javë, Por prap. Pa orë prap. 6 muaj ditë përgatitëm për një darsë. Këty për çdo natë për 200 vetë, për çdo natë i kemi ka 200 vetë. Dhoma kemi, dikon 1050 e kemi. Mbi 50 dhoma. Po. Për person është 35 euro. 35 euro. Qa përfshin që do 35 euro? A, do më thonë, për darkë e kanë, Pi më Menyn nis çka e dojnë kanë me hapur, hungër. Po, absolut nuk. Hem, provua, dhe nëse tu nuk ka konë rregull të këqyri pjatën, më me lon leje, mos pagu. Nëse mundet klienti me lon. Parkingi, çdo sen i kemi me çadra, me çdo sen i kemi me 35 për qershor, po moment. Përshëndetje miqtë e mi dhe ju shikues të shqiptar që krejt nga ona Arlindi. E dini që vjet e kena pas prezentimin e këtë plazhave Shqipënisë, e një vend që më ka lon shumë përshtypje u kon restorant Pizzeria Exona këtu në Shëngjin. E këtu është Ibrahimi menaxheri i këtij restorantit që ka më na kallzu që si vjet çka kanë me na ofru për pushues që vinë në Shëngjin. Për më shumë detaje, hajdeni me mu. Është rruga afër plazhës, do të thonë direkt në plazhë qet, që të është parkingu, Për shkojmë edhe 5 motora me tabela të huja të Austrisë. A Ibrahim që kena? O, A e lodhë? Mirë se erdhe, Me shëndet, si jeni, familja. E keni punë të mirë. A do është mirë. Jo, a më jërë? Që djem tri, që më së më këtë, jena konë vjetë erdhëm edhe si vjetë. Mirë se vini. E, Përshëndetje. Inshallah vim edhe në atë vjetë. Jo, gjithsysh, jo një herë, po du të më ardhë edhe mas në 2 javë, 3 javë, edhe herë. Po thu që me nejtë në tash 3 muj ditë këtu, ha? Jo, nuk është probleme me nejtë 3 muj, po një herë kur vjen dikur, si vjen të na, nuk e len, nuk shkon 2 javë, Pa orë prap. Pa orë prap. Do më thonë, shikues në rumë vikendin tjetër në apet këtu në Shëngjin. Po, gjithsysh, Që të kom ty? Mirë. Që s'ko ke plak të njëjtit, që të kom lënë vjetë, Po po edhe si mundohen vjetë. mos më plak se nuk po mlon pushimorët ku të vinë kësaj. A Gjebremi më përna kallëzon se restorant Exona çka po na ofron si vjetë verës. Për këtë verë, çka po na ofron? Restoran Exona çdo herë, çdo verë, çdo fundjavë ka rësijat e veta. Tash jemi të ju përgatitur veç se për na shihni, të ju bon gati me kameriera që furën e kemi dhezë atje, e kemi darkën. Dhe është avish me thonë një diçka. Na, në Kosovë, ki pa vllaun, djalin, 6 muaj ditë përgatitëm për një darsë. Këty për çdo natë për 200 vetë, për çdo natë i kemi ka 200 vetë. Do më thonë, çdo natë të përgatitit për 200 veta, ushqim ndryshe ndryshe. 200, 250, kjo rrugë besoj si peshirni. Ka raste si du të më thonë klienta: "Më falë, një ditë lirohet një tavolin për mu." Edhe ato se cili e ka menyn e vetë, qefin e vetë. Dikush i merr 5 qebapa, dikush i merr pesh, dikush e merr mish qingji, dikush mish vici me kjep, se cili ka, dikush pizza. Do më thonë, ushqimet janë qysh i hajnë në Kosovë, unë e marrë me hungër dhe këto. Absolut nuk ka ndryshu, vish ka ma mirë. Hala ma mirë. Ja, A vazhdojnë a ulen pra dika ma një se dilë që na vol na buni. Jo bre, ku të? Ulem së ma në midis. Ku t'ja marrë mendja? Që e që të fllad. E, tash Që po është ka ma mirë fllad. Tash është mujna me thirë dikonën, me pi diçka, për shka je me pi? Unë e vish një ujë, e kisha pi valla, për qef, se shumë zhajnë. Qysh e vlla, a e lodh, a e mirë? Për mu një ujë thjesht, lutna. Mu ma vjen në ekspres të shkuar. Apo na tregon sa lloje të ushqimeve i ofron restorant Exona? Është një problem e kam të këtë, se nuk muj me majtë men sa shumë ushqime ka, po më duhet me marrë meny. Menyn. A mune me gjetë një meny dika që të na? Po, edhe ato, mujna me A bëhet menyn? kamarierin. Okej. Faleminderit shumë. A, që. Ose kallëzëm cili është ushqimi më i mirë që e bëni te restorant Exona. A vazhdojna me mëngjes, a Nise për mëngjesit, për fillimit. Vazhdojna me mëngjesin. Mëngjesin e shërbejna tavolin suedeze. Okej, mua më shërbi vetë. Mu shërby vetë, edhe ato, përveç të shka janë, po shtojna edhe ekstra tjera shka i përdorëm. Këtu nuk e kena, do, për shembull janë do vo si i bojna, ma ndryshe i bojna ekstra për ta. Palacinkan e kemi, vonë që i kemi, omletat i kemi, petullat gjithësysh i kemi, specat me mazë i kemi. Kemi vish një problem, ka herë s'po mujna me pru për Kosovës sumburkën. Sumburkën. Ja. Si kjo është problemi, si po kam shumë kërkesa për sumburk, se atje preferojmë shumë, edhe këtu e lypin përgjithsisht. Sumburkën deti, ja. E lipin. E lipin. E lipin. Për Peshk paska, do më thonë, pizza, pi A di grillë shka çka ka dush. përveç, se për tim shefi peshkën e këtu, Okej. shka hajmë një na. Në Kosova, Po. biftek, ramstek, A tjetër, i preferumin të na. Se sa mora vesh ju një ardhë ka kamerane. Apo? Po, Ku keni hangër, po? në Kamaran. Kameran, shka keni hangër? Pasul gulash. E, a dhe pasuri gulash kemi, a? Po. Sigurisht, Qysh, ë, po. Pasul gulash, i kemi si në Kosovë njëjtë edhe këto. Po, edhe e ki pa të na thët, a bën dyat me i përzi. Pasul në gulash. Edhe këtu i përzi njëjtë. Do më thonë, këtu ka është një pjazë dhe i rëngjë. Po, absolut. Tregona, a keni dhoma? Dhoma, po, dhoma kemi, ndikon 1050 e kemi. Mbi 50 dhoma. Po. A po na tregon çfarë çmime keni për çit kohë, çfarë që na këtu? Për momentin është një ofertë që e kemi, jemi të zbatu për qershor për personën 35 euro. 35 euro, çfarë përfshin që do 35 euro? Mëngjesi darka apo veç mëngjesi? Jo, mëngjesi edhe darka, po është një problem, nuk mundet me konë se E pavarësisht mirë. asaj. Është një diçka e mirë për klientin se ka drejt me lyp, për shembull 35 euro, po kur të merr mishin e kinzit ose merr levrekin, dhoma jetë fal, çata jetë fal, A, do më thonë, për darkë e kanë, po. Pi mënyrë Menyn çka e dojnë kanë me të hungër. hapur, Po, po, absolut, nuk e nuk kanë është me zgjedh. Jo, jo, nuk e kemi natë përcaktuar. Ai ka me zgjedh Okej. vet. Ai ka me zgjedh vet. Fare duhet. A, do më thonë, koka tepër lirë. Ta shkot Që llogaris. ta merr ty mishin e viçit, koka Po, po. me qep 24 euro. Po. Pijat ka falë dhoma. Që, Plus do na me pi pije, kjo se ka pijen, kjo se ka sallatën, edhe zakonisht na kemi qep, jo kemi qep, po dhe vetë e preferoj, e marr ose një birë, ose ka herë nuk më pijet birra, ma një Red Bull, ose gjysë litër verë, bardhë ose të kuqe, edhe aja ka shumë rregull. E tregom kështu për ata të cilëve nuk ju pëlqen ushqimi, e keni pas vjet një farë oferte. Nëse nuk të hahet ushqimi, ose nëse s'të pëlqen ushqimi. Si vjetë e kam pak më ndryshe. Qysh e ki si vjet kallzona. Se vjet do kon shumë interesant. Ja, fakt është edhe si vetë është e njëjta. Him, provua, dhe nëse tu nuk ka konë rregull të këqyrit pjatën, më me lon leje, mos pagu. Nëse mundet klienti me lon. Nëse s'ka pëlqy do më thonë ushqimi, Po, absolut, si ka pëlqy ushqimi e ka lon, po nuk mundet me lon, që aty është problemi. Se ku te porosit, e han, ja nis me han, nuk mundet me lon. do më thonë nëse s'të pëlqen ushqimi mundesh mos me pagu. Po, po, absolut. Vjen e merr pjatën, supozojmë merr peshk ose merr pasul ose po shkojnë atë mishi i vicit ose diçka tjetër, ose Okej. mishi i kinzit, nëse mundet ai mos me hangër, mos ta han. Nuk ka me pagu. Nuk e pagun. Ja, E nëse e han krejt çka bëhet? A e din vet. E pagun. Ja, e e din pagun vet. pa çare. Tani kemi edhe disa probleme me to, probleme nuk mund me thonë, se zakonisht na kërkojnë me konë me njëherë. A dhe ju ka këtë në ditë port plazhës, apo pe di. Bravo, kjo, edhe kur të në dhoma, thonë mas një ditë e dy, s'mujta me flajt, pse bre, i kom një dalë të ditë. Do të deti, qash afër. Qa sa afër, që ka ka pengua, pa, li pe dhomë, pa me fidete, po, jalla, unë këta s'po muj mu marrë me këta. A shka jarë në deti. Jo, nuk po muj mu marrë edhe me këta. A keni shëzllona? Jo se Po. i keni shëzllona të ju, do më Po, thonë. po, tonë, të kemi. Që do të 35 euro shëzllona, da? Parkingi, çdo sen i kemi me çadra me çdo sen i kemi me 35 për qershor, për moment. Qysh po keni hesap, qysh po keni llogari me 35 euro, shëzllon, hapi çka dush, Po. parking pa pare, Po. qysh po keni hesap. Punojmë për popull. Punojmë për popull. Jo. Është një problem se tani pak ma vonë dikon ka korriku, rritën edhe çmimet, se edhe na po i kemi ato rritjet edhe çmimet, Shpenzimet tuaja, normal. shpenzimet e tona, se i kemi dikon 27 punëtorë. Se duhet 27 punëtor, 27 veta staf do më thonë. Stafin, komplet. i him. Sektorat këtë ndom, Për sektora kom folë edhe vitin e kalum, po flas edhe tash, vetëm muaj me tonë si u shtu dhe në një, se jo si u he. Jo si kemi, ti mundesh me pa, te, nuk e di sa ka mujt kamermani me pa, vish furra, vish o, aja nuk shymet kur herë, po vish, e kemi shti plakën, mu përgatitën pe 6 dhe 7 dhe, fillon pak ma tepër darka, edhe Po. presë mos atë. po marrë i kanë pizzat pe furës drunit. Po, pi furrës drunit, absolut, nuk diskutohet ajo. Nuk jo me rryme, jo me. Sa në atë janë? Ja, absolut. Me hongër pizzën për qef për marak. Kur të marrë 8 minuta, ti vjen. E porosit për 8 minuta i vjen. Veç do të mi thonë klientët nga herë kujdes se po djeg. A bujna diçka për përshu që kanë marrë të restorant Egzona, si në restorant si kur të flejnë. Nëse thojnë e kena po videon të Arlindi, a ka zbritje për ta? Po. A ju bën zbritje? Po, e ka një pije gratis. E ka një pije gratis? Po. Na i zbritje në çmim? Na i zbritje. Ose na i ofertë mi apo ma të mirë, nëse thëmë shumë dhe kena po videon të Arlindi. Edhe ato mujna me bën. E bën. Po, e bën. Shikues nderum, ju që veni në Shëngjin të restorant Egzona, e përmeni emrin tem ose e kena po videon të Arlindi, keni edhe zbritje, po keni edhe pije falas. Po. Edhe ato e bën. Ata mos janë pak për, pa probleme hiç. E vreme e me fëmijë me dash marrë njërë me pushu këto? Qysh është puna? A paguajnë fëmijët këto? Nuk është problem jo, deri në moshën 4 vjeçare ka pa pagesë normale, e dihet. Çdo sen. Çdo sen, çka të kërkohet për tina, qumështin ato, këto, ujtë, çdo sen e ka pa pagesë. Deri në moshën 9 vjeçare ka 50%. 50%. Po. E për shumë me dashën e hopër veti, mish t'viçit. Tash me dasht fëmija 4 vjet mish t'viçit, a mundet me marrë dhe mish t'viçit? Drejtën e botës e ka e me lypë çka të Visha mundet me lypër, me thonë të du që dhe... A i ketë pa pare dhe mishin e viçit anë pa pare, Po, po, absolut. Visha mundet me thonë të du në si tonë dhe kry puna. Kamarieri nuk guxon, nuk guxon në atë kuptimin. Jo se nuk e ka drejt me thonë kam i shërby, bëj kullin. Me gjithë bën një dhe të fëmi, që ti ka 4 vjetë marrë me ta. Aty ka llogari nëse mundesh mi ba, mi marrë në qerdhe, edhe... Një dhe të fëmi. Po, po, besoj si tani shton në 9 kg ma tepër për 10 ditë. E po shu s'pikojt vi ma shumë? Në fakt si tash qershorit i kemi qek, kemi ka pak zërman, kemi pa, i kom pa, se më kanë ardhë do, nuk e di, nuk kam mujtë bashkë me vetë, a i kanë japonez, a kinez, ata si është i njëjtë. Këtë njëjtë duken. Si njëjtë, nuk i ke kesë edhe me vetë, kom pa, Po cek ka pas ma shumë, bullgar. Do me thonë edhe të hujt po vi kanë shumë. Po, Jashtë po. Kosovës që Ja, ja, Kosovën e kemi normal, po vinë edhe të hujt. Edhe të hujt shumë. Po. Pas para 3-4 neti, kom pas, kom 15 cek. Cek. Po, kanë ardhë me motorra. A ma shumë lojnë bakshish këta që vinë një ka Europa, a këta të Kosovës. E aty më vje keq, se unë jam menaxher këty, duhet me vetë në kamarier, se kamarier nuk më informon mu sa e ka lënë bakshish. A ka ndodhur dikush që orë, për shembull ka thonë një marrë veç hatrit, edhe po kam qejf çto bakshish me të lënë. Po, ka ndodhur, po jo, a ka një problemi, nuk është problem ai, po ka thonë, ka marrë për Brahimin, okej, që paguja një pije Brahimin, se s'pas aku me nejtë. Do të thonë ka njerëz që më vish me net ekstra me ty. Po, po, Se në pije qëja, ku ma ty nesë, ose kur të ku të tatë. Po. Po. A na kshep ize ti mu edhe këti kameramonit tem, mu që ka dole. A na piza, po na përcjell. Jo, në kom pas qef, ty edhe kameramanit, një afru një darë, edhe do me ban me juve, se jepë me provu, si ju pëlqen, mos pagun, ju pëlqen, kini ma pagu dhe me. A mujna me hi me kusht ashtu? Hajde hajre e doftë. Hina me kusht. Hina me kusht. Ta hejna kuft. Ta haj, u kry. S'kam ma kujt. E shumë, e, në fund të kësyri pjatë. E për shembull në fund me lënë veç një copë të vogël. Ja, ja, edhe ato ki me hangër. U kry pra. Edhe ato ki me hangër. U kry. E pres ata po. Po presim pra. Okej. Shikues nderum, rrejnë ala me neve. Arden burri, Ha, qysh je? si asnjëherë më parë. Arden, po të ves për tjetër sen, kuptohesh apo e kena pas një lloj basti ma herët. Vallaj ma kujti, kështu me këshyr një pizë vetë kur s'u ne ho. A Okej. që ta ma kujti, valla. Tash unë vish muj me thirr kamarierin, po kësi hobi, po du me të kursy, hera tjera, kujdes, që e ty bo. Ja, ja, unë e kushtin e moj, se na. Ja, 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 për kësi hobi je në rregull, po kur vish te na kujdes me këto baste, se mundesh me hup çdo herë. Çfarë dush të lloj basti, te ushqimi e hup te na. Ja, valla, ju hallall i koft. E hup te na. Çka po thuni, qashtu koka? Jo, të na e hup, çdo lloj base si të bën e hup. Apo ne pizë po të njëve? I lirë jeni, komplet me stafe me krejt, po kujdes kur vini të na me baste. Faleminderit shumë për të janë, me sigurim. Për të mirë mos e Jo, të lirë jeni. Apo na përcjell? Po u marrë shumë. Hecën. Po ku i ku shumë jam frynë diçka, ha? Dil, jepja një vrap në tomën kiton për mos frynë. Të njëri, po haj ka mirë, po edhe po ngi ka shumë. Pa na i kemi. Bas Ibrahim, a na pize. Është mirë, shihem me mirë. Zoti poftë të mirë, faleminderit shumë për juve. Kalon një mirë në Kosovë, shihem besoj me 20 shtator Prishtinë ose diku. Dalim presim kufina me 20 shtator. Për të mirë. Shihem me mirë. Faleminderit shumë për te. Kalon një mirë. Respekt. Shikues nderum kaq kishim për sot e dhe herave tjera.